Zonja drejtuese Sancës ka një form për prezantimin e kërkesave për ndryshim të rendit ditës, të cilat paraqiten përpara seancës. Nuk ka asnjë kërkesë të tillë të ka një situatë urgjente të depozituar sipas rregullores kuvendit. Ky që bën si o teknika do ja mbyllni çik këtë zhurmusit. Do ja mbyllni pak zonja drejtuese seancës. Mbyllini se jo e ka të hapur. Tani ky që bën sikur i dhem bargu për atë që poheton drejtësia shqiptare, bën njëjtën gjë sa herë që drejtësia bën detyrën e vet. Kuvendi i Shqipërisë as nuk mund të përfshihet dhe as nuk mund të ndërhyjë në çështje që i takojnë vetëm drejtësisë. Koha kur politika apo vetë kuvendi përfshihej në çështjet e drejtësisë ka marrë fund një herë për gjithmonë në themelet që po ngrihet drejtësia e re. Dhe kuvendi i Shqipërisë nuk mund të ndërhyjë dhe as të përfshihet kurse si. Kjo është një çështje ku policia e shtetit ka zbatuar fjalë për fjalë dhe pikë për pikë vendimin dhe urdhrin e prokurorisë dhe në rastin fjalë të një institucioni tek i cili gjithë kemi besim, sikurse është Prokuria Speciale Antikorrupsion dhe kundër krimit organizuar. Kështu që në këtë këndvështrim, ju lutem zonja kryetare, drejtuese seancës, përdorimi për qëllime politike edhe një ngjarje si kjo, ku duhet secili prej nesh, edhe për një person të ndjerë që ka humbur jetën dhe që do tjetë fjale drejtësis, ajo që do të përcaktoj se si qysh dhe si ka ndodhur, përdorimi i këtyre ngjarjeve për qëllime politike është diçka që ka 32 vite që ky vend dhe ky popull e di fare mirë, që ky personi që sa po foli bën korbin, bën skifterin, dhe ndërkohë që ne na duhet vazhdojmë me çështjet e rendit ditës, prandaj zonja drejtuese seancës, ne nuk mund të hedhim votim diçka që nuk ekziston. Pra, këta që nuk mësuan kurrë që për të ndryshuar rendin e ditës ka një procedurë, ka një model të vendosur nga rregullore e kuvendit, kështu që nuk ka nevojë për votim, ecim vetëm përpara me çështjet e rendit ditës. Faleminderit.